Si të kryoni urdhër pagesë periodike me afat në llogarit tuaja personale përmes e-banking. Pasi të shkruani emrin e përdoruesit dhe fjalë kalimin shtyp hyrje. Shkruani SMS kodin e sigurisë dhe shtyp përsëri hyrje. Në menun urdhër pagesë periodike, zgjedh opsionin llogarit personale. Zgjedhni llogarin iniciuese. Zgjedhni llogarin përfituese dhe shtyp vazhdo. Plotësoni detajet si data e fundit e ekzekutimit, shuma e transferit dhe arsyeja. Shtyp vazhdo. Pasi të shfaqet përmbledhja e urdhër pagesës periodike, shtyp përfundo. Pasi të ju shfaqet mesazhi, urdhëri juaj u pranua me sukses, përfundoni duke shtypur opcionin mbyll. Pro Credit Bank.